إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Allahun gjelle shane falendrojmë, prej ti ndihmë dhe fale kërkojmë, atë që udhëzon i madhi Allah nuk ka kush e shtërëmon, dhe atë që e shtërëmon i madhi Allah nuk ka kush e drejton. Salavatet, selamet, përshëndetet tona ja dërgoj Muhammedit alayhi salatu wassalam, familjes e tij të ngushtë, shokëve të tij fisnik dhe trima, dhe mbi ata musliman të cilët e dëshmojnë veten me fjalën la ilaha illallah Muhammed Rasulullah. Xhamat e pranishëm, jemi në gjumon e parë të Ramazanit, ditën më të mirë të javës, muajin më të madh të gjatë vitit. Jemi me musafirin Allahu Gjelle Shanuhu, i cili në ka pru me vete shumë të mira, shumë begati, shumë myshde në ka pru ky musafiri Allahu Gjelle Shanuhu. Është me ne disa dit, është ditë e pestë, me ne misafiri Allahu Gjelle Shanuhu, dhe po shikon në përshtëpit e tona, është fut në përshtëpit e tona dhe shikon se kush prej nesh e nderon dhe kush prej nesh ja ka kthi shpinën. Kush prej ne agjiron dhe kush prej ne nuk agjiron. Shumë shpejt, xhamat e pranishëm, do të shkon ky misafiri Allahu Gjelle Shanuhu. Te kush? Te pronari i tij te Allahu Gjelle Shanuhu. Dhe Allahu do ta informon për çdo detaj, do ta informon filoni, aloni ja ka xhiru apo s'ka xhiru. Filoni e ka nderu apo nuk e ka nderu. Për çdo detaj ky misafiri Allahut do të shkon, sepse ky Ramazan Allahu neve na ka informu e jamen ma'dudat, ka me ardhë ky Ramazan, ky misafiri Allahut, disa dit nuk do të jetë shumë dit apo shumë muj, 29 dit apo 30 dit, ky misafiri Allahut është në përshtëpit e tona, është me ne, edhe do të kthehet Allahu Gjelle Shanuhu dhe do t'i tregon krejt çka kemi punu ne këtë botë. A thu vallë, e ne si musliman, duhet e kemi obligim të nderojmë këtë misafirin Allahu Gjelle Shanuhu. E ne si musliman e kemi obligim këtë Ramazan ta shfrytëzojmë, sepse e dini pse, se ky Ramazan, ky misafiri Allahu Gjelle Shanuhu, jo që ka nevojë Allahu Gjelle Shanuhu për abstenimin tanë nga ushqimi, haja dhe pija, po ne kemi nevojë se ky misafir neve po na ndryshon gjendjen tonë, na jep myshde, na jep të mirë, na jep begati. A thu vallë, çka na ndryshon ky misafiri Allahu Gjelle Shanuhu? E para, ky misafiri Allahut mu më ndryshon se më aktivizon besimin tem, më aktivizon imanin tem, se njeriu kur agjiron, abstenon nga ushqimi, kjo e dim krejt, po pastaj largohet nga shikimi haram, largohet nga ndëgjimi haram, largohet nga gibetin, nga fjalët haram, largohet nga donra haram, nuk prek edhe nga koma e tij haram. Andaj, të ban ky agjirim ma musliman, jo që se kon musliman. Je kon musliman, po je kon do shta musliman i dopt. Po kur vjen ky misafiri Allahut, neve na ndryshon imanin ton, na aktivizon imanin ton, edhe ne e presmi përgjigjen. Nga kush? E presmi gjevapin, e presmi shpërblimin nga Allahu Gjelle Shanuhu. Sepse Allahu Gjelle Shanuhu e ka më ndërhyjde që këtë agjirim, çka ti agjiron, largohet nga ushqimi, largohet nga shikimi, largohet nga dëgjimi haram, nga fjalët haram. E këtë shpërblim Allahu Gjelle Shanuhu e ka më ndërhyjde me ta pagujt ditën e Kiametit. Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, kullu amelin libni Adem illa saum. Çdo punë çka e bën biri Ademit, njeriu, i ka se vapet 1 me 10, 1 me 700, ku se agjërimin, thot Allahu Gjelle Shanuhu, nuk ka numër, nuk ka shifër çka mundet
me të shkrujt. Po thot Allahu Gjellëshanum, ille saum fa ana ajziu bihi. Agjiruesin i cili agjiron këtë muaj në Ramazanit, une do të shpërblej, Allahu Gjellëshanum thot. Une do të shpërblej me qka? Ditën e Kiametit. Nuk është shpërblim nga baba i cili ka mundësi me t'i dhonë 100 denarë. Nuk është shpërblim nga shefi jot i cili ka mundësi me t'i dhonë 50 euro apo 100 euro. Apo nga mbreti i cili ka mundësi me t'i dhonë 1000 euro. O shpërblim nga i madhi Allah i cili o shpërblim i ti vetëm me xhennet. Ditën e Kiametit, kur syri jo s'ka pa, vesh jo s'ka ndëgju, dhe as nuk t'ka shku menda çka ka përgatitur Allahu Gjellëshanu për musliman, për agjiruesit të cilët kanë agjiru këtë muajin e bekum, e cila është një derë për derave të xhenetit, e ka emrin Rayyan. Edhe ati kanë me hi vetëm agjiruesit të cilët kanë agjiru në këtë botë. Ke pas mundësi me hangër dhe me pi, ke pas mundësi me shkuem dhe me prish agjërimin, por nuk të kalon besimi qka të ka pru ky Ramazan, ky misafir e Allahut, të ka aktivizu besimin tënd, se i ke pas frikë Allahu Gjellëshanu, se Allahu të ka urnu ty. Ky Ramazan neve po na ndryshon, se po na fal mëkatet e tona, gjatë ditës dhe natës, po na fal mëkatet gjatë ditës me agjerim, se thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, men sama Ramadanin imanan wa ihtisaba, gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ai cili agjeron këtë muaj në Ramazanit, duke i besuar Allahu Gjellëshanuhu. Jo që të ka urdhnu filoni, baba, shefi, doktori, po të ka urdhnu i madhi Allah. Besim i beson Allahu, se Allahu neve në ka urdhnu. Nuk në ka urdhnu as kanë, se me kanë që në urdhnon baba, apo mjeku vallaj kish mi prish. E kish mi prish, ku kish mi shku me pi uj, apo me marr abdes, e kish mi shti ndaj pik në gojen ton, apo në trupin ton. Po qka, kur po shkoj me marr abdes, po kemi kujdes, se mos po shkon ndaj pik uj të poshtë. E këtë besim, qka e kje, se Allahu të ka urdhnu ty. A i cili agjeron këtë muaj në Ramazanit, me besim, dhe shpresim duke i shpresu qka, xhenetin e Allahu Gjellëshanu ditën e Kiametit, Allahu do t'ja fale gjunahet gjatë vitit e kalum. Andaj, ky Ramazan neve po na ndryshon, se po na fal mëkatet e ditës dhe po na fal mëkatet e natës. Me çka? Duke i fal namazet e taravis. Se thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, men kama Ramadanin imanan wa ihtisaba, gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ai cili i fal namazet e taravis komplet, jo të parën të mesme dhe të fundit, po komplet ai cili i fal namazet e taravis, Allahu Gjellëshanu kam ja fal gjunat e kalum. Pasta hadithi të rejtë, thot pejgamberi alayhi salam, ai cili qohet dhe e fal namazin e taravis, nga fillimi deri në fund me imam, deri sa t'japi selam imami, Allahu Gjellëshanu ja shkruan sukrëse me fal tan natën namaz. Xhamatë ndershëm, kjo është dini Islam. Kjo është Allahu neve që na ka dhënë myshde, me pak punë shpërblime ka shumëta. E fal namazin e taravis komplet, shkon të shtëpia, pin çaj, ban muhabet, regjistrohesh duke fal namaz të Allahu Gjellëshanuhu. A nuk është problemi madh, a nuk është ndryshimi madh që po vjen ky misafir dhe po na ndryshon në vetën tonë. Ky misafir e Allahut ka ardhur dhe na ka ndryshuar me çka, me namazet e tona. Do shta deri dje se ki fal namazet komplet, po sot kur vjen Ramazani, i shohim plesht, i shohim trit, i shohim grat, i shohim fëmit, duke bo hoxhum, duke shku në për xhamia me i fal namazet me xhamat, edhe duke shku me i fal namazin e taravis. A nuk është kini ndryshim që Allahu Gjellëshanu me këtë misafir neve po në ndryshon gjendin ton me namazet me Allahu Gjellëshanu. Po mundohemi, kjo është fakt, po mundohemi që me i fal namazet 5 kohë në xhami. Po mundohemi që namazet me shku me i fal me xhamat. Nëse deri dje s'ke fal, ke fal një namaz, 2 namaz, ti sot e ki ndryshu vetën ton, pa dyshim, si i fal namazet komplet 5 kohët e namazit. Nëse deri dje i ki fal namazet e shtëpia, sot je mundu me i fal namazet në xhami me xhamat. E kjo është një ndryshim i këtij misafirit që Allahu Gjellëshanu neve na ka prun. Ky Ramazan, ky misafir e Allahut po na ndryshon edhe me librin e tij, me Kur'anin Azimushan. Me librin e Allahu Gjellëshanu, deri dje ndoshta se ki pa, po sot e ki kap edhe e ban një hap me 1, 2, 3, sa ki mundësi. I shohim xhamit e Shkupit sot, para dreke, mas dreke, para ikindi, mas ikindi, duke bo hatme në për xhamiet e Shkupit. A nuk është një ndryshim i madh
me Kur'anin, me fjalën e Allahu xhalleshanu. Pse? Se shpresojmë te Allahu xhalleshanu sipas haditheve të pejgamberit alayhi salatu wassalam ku na thot as-siyamu wal Qur'anu yashfi'ani li sahibi yawm al-qiyamah. Edhe Kur'ani, edhe agjërimi kanë me bo shefat, ndërmjetësim ditën e Kiametit para Allahu xhalleshanu. E padyshim se kjo është një ndryshim i madh për ne që ne ta lexojmë Kur'anin se kjo është fjala e Allahu xhalleshanu. Ni shkrojnë ne me lexuj kemi 10 sevape. Me thon elif lam mim thot pejgamberi alayhis salam i ki 30 sevape. Edhe e fundit ky Ramazan neve na ndryshon se po na amneston nga zjarri i xhenemit. Po na fshin Allahu xhalleshanu emrat e ton për çdo natë nga zjarri i xhenemit thot pejgamberi alayhis salatu wassalam lillahi fi kulli lejla utaqa'u min an-nar. Allahu xhalleshanu për çdo natë liron njerëz nga zjarri i xhenemit. Për çdo natë Allahu xhalleshanu fshin emrat nga zjarri i xhenemit edhe i shkruan për xhenetlive. E Allahu xhalleshanu kur ta fshin emrin nuk ka mundësi me ta kthi prap. Nuk është gjykatës si kësaj dunjoje me dënu edhe pastaj me ta kthi dënimin apo me dhon diçka dhe pastaj me ndryshu vendimin e tij. Jo, Allahu xhalleshanu ma yubaddilu Allahu qawla ladai. Allahu nuk e ndryshon gjendjen e tij, vendimin e tij asnjëherë. Kur Allahu xhalleshanu të liron nga zjarri i xhenemit, edhe shkruan për xhenetlive ta di se kjo ka përfunduar për ty. E për këtë shkak ky misafir i Allahut neve po na ndryshon se po na amneston për çdo ditë nga zjarri, për çdo ditë prej xhenemlive i fshin emrat edhe i shkruan te xhenetlit. Andaj, kjo është një mish dhe funi se Allahu xhalleshanu me këtë misafir të kanë nderu ty, se ka mujtë Allahu xhalleshanu neve me na marr shpirtat para se me hin Ramazan. Para se me ardh ky misafir, Allahu xhalleshanu ka mujtë me na marr shpirtat. Por çka? Allahu ka dashur që ti jesh gjallë, edhe ta pritish këtë misafirin e Allahut, ta pritish këtë Ramazan, ta nderosh këtë misafirin e Allahut xhalleshanu, edhe që ti ta fitosh xhenetin. Nuk e ka obligim Allahu xhalleshanu me ta zgat ymrin ton, o xhamat të ndershëm. Se ka obligim Zoti neve me na zgat ymrin. Por çka? Allahu xhalleshanu po don që ne të pendohemi edhe një herë. Me këtë Ramazan ne t'i qojmë dur dhe t'i thojmë o Allah, na fal mëkatet e tona. O Allah, dalmi nga ky Ramazan fitimtar. Dalmi me atë diplome cila është gufranek i fal të Allahu xhalleshanu. Për këtë shkak duhet me falendru Allahu xhalleshanu. Që Allahu neve na kalon gjallë edhe këtë Ramazan të amrim, duke agjiru, duke fal namaz natë, duke fal namaz taravit, e duke dhon sadaka, e duke lexu Kur'an, që dalmi te Allahu xhalleshanu në fund të Ramazanit me atë fjalën gufranek i fal. E lusim Allahun xhalleshanu që këto ditë të cilët e kemi agjiru Allahu kabul dhe makbul të na ban. E lusim Allahun xhalleshanu që punë të cilët i bëjmë këtë Ramazan Allahu mi regjistru në fletoret e tona, edhe atë ditë me na prezentu para njerëzve me thonë o filan, kjo është agjirimi jot. E lusim Allahun xhalleshanu që mëkatet e tona, ata të cilët i dim dhe ata të cilët nuk i dim, Allah magfiret e na ban, Jannatul Firdaus nasib të na ban. Amin. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ejma'in. Gjëmat të pranishëm e kemi kërkes prej këshillit të xhamis deri te xhamati i xhamis, se në këtë Ramazan çdo xhamo duhet jo që kemi qef po obligimet apo gajlet dertët, po duhet me ju thonë juve gajret për këtë xhami sa të keni mundësi. Andaj për çdo xhamo do të lipët për ju që ju të nderojni këtë sofër, të nderojni këtë segjade, të nderojni këtë xhami, sepse është muaj i sadakas, është muaj i zeqatit, është muaj i punëve të mira. Andaj aq sa ka mundësi njeriu let kontribon, sepse sadakaja e tij e shuan hidhrimin e Allahu xhalleshanu. Nëse Allahu xhalleshanu e ka bo nasib me kon i hidhnushëm, i hidhru me ty, sadakan ti çka jep Allahu xhalleshanu e fshin hidhrimin e tij.
Andaj për këtë shkak ne e kemi obligim me ju thonë juve gajret, sa të keni mundësi, se pa dyshim nuk mujna me ju falendru, nuk mujna ne me vakthi, po ne shpresojmë te Allahu xhalleshanu që një ditë është dita e Kiametit, dita e hisabit, që atë ditë Allahu xhalleshanu ka më na kthi çdo vepër, çdo punë që kemi bërë këtë botë. Andaj jemi sot ditën e xhumës, se vapi madh me çu salavat me pejgamberin alayhi salatu wassalam, ai muslimani i cili çon salavat një herë Allahu dhe me laçë do të bëjnë dua 10 herë për atë musliman. Ne çojmë salavat duke thënë Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. الله أكبر.